Në fakt të paktën sipas pak na sa ka njoftuar zyrtarisht pasi dosja ende nuk kemi njohur me dosjen hetimore. Janë dokumentuar 7 raste që kanë nxjerr sekretin shtetëror. Dhe themi sekret shtetëror, dhe unë kam dyshime për këto, sepse të njoftosh një grup kriminal që po bën policia ose prokuroria një operacion për të arrestuar, zakonisht quhet sekret hetimor. Po fakti që... Po kjo s'ka qenë funksionar policie, pra dikush tjetër ja ka dhënë këtë informacion. Po, pa tjetër. Por duke shënë se ky ka marrë pjesë vetë në mbledhje të Komisionit Sigurisë, mund të ketë pasur edhe vetë informacion. Ka shënë i pajisur me certifikat sigurie dhe siç duket nga aty kanë rrjedhur edhe shumë gjëra tjera për cilat për shkak kësaj që ka shkëlqyer certifikatin sigurie. Për të cilat besoj do njihemi në ditën e vazhdim, pasi të mësojmë edhe detaje nga dosja hetimore. Ky person ishte njëri që fillimisht drejtoi hipotekën e Durrësit, dhe aty pati disa dyshime për regjistrim pronash, që në atë kohë quhetën sikur ishin në formë, i kishin bërë presion dhe i kishin kërcënuar, më pas u hodhën poshtë dhe vazhdoi aktivitetin, derisa u shpall, derisa fitoi mandatin e deputetit dhe hyrën në parlament. Dhe si pas pak mendimin e miqve të ti, sepse kështu përshkruhet, do më thënë një lidhje e ti familjare, shumë e ngushtë miqësore, i ka strehuar në shtëpi Altin Hajrin, që është një personazh që të pak të mprej vitit 2015 është lakuar shpesh dhe është rishpallur në kërkim pa u arrestuar asnjëherë. Dhe së fundmi që ishte edhe ngjarja më e rëndë, që ishte rrëmbimi dhe zhdukja e Jan Prengës, ai po kërkoi intensivisht brenda dhe jashtë dhe ndërkohë sipas pak rezulton se të kishën brenda në Shqipëri madje është strehuar në shtëpinë ish deputetit tashmë që pra ide e strehonte në shtëpi, pra kaq lidhje e fortë ka qenë me zyrë. Dhe kjo është ky sa deputetësh kush pas që ka probleme qarku i Durrësit është treti. Besoj treti. Është Raja që ka okay, probleme me familjarët e juaj vet pak të direkt. Kush është tjetër se janë Raja Koka. Ë, Koka dhe edhe Koka i cili sot qëndron për shkak që do të bëjë dënimin për shkak të çështjeve incineratorëve. Po, pra ishte kjo sipas pak është edhe një lloj marrëdhënie që këta kishin merrnin edhe një shpërblim nga mbrapa. Domethënë i siguronin vota të paktën në Shijak dhe ishte i bindur se aty do të arrinte të fitonte dhe ishte i sigurt në listën për deputet. Domethënë në këmbim të këtyre favoreve që ju jepte, edhe nuk janë pak janë 7 raste. Për veten e tij për të marrë mandatin e tij si deputet. Si e shef të goditje Skënder, në kohë që po i afrohemi temi zgjedhjeve e para, në kohë që kemi hapur klastrin, kapitullin e parë ku institucionet demokratike dhe zgjedhjet janë pjesë, e dyta kur von der Leyen pas dy ditësh mos ka bëj pritet të vijë në Tiranë, pra si e shikoni këtë, nëse për shkak që thotë mentore, nëse këtu ka regji, atëherë cili është mesazhi? Shikoj, unë të shoh si një plotësim të kuadrit. Në pikpamje të hetimit që bën shteti ndaj kundrabajtësve, ku në njërën anë kemi një politikan të një profili shumë klartë si Ilir Medha, dhe në anën tjetër kemi dënimin e një zyrtari i cili përket asaj pjese ku shteti dhe politika kalojnë dhe flirtojnë me atë që quhet nën toka e shoqërisë shqiptare, me grupe kriminale, me grupe interesash, grupe lokale të cilat luajnë gjithsesi në mënyrë të pandershme dhe në shkeljet ligjit në këmbim përfitimeve në këtë rast të votave, të pushtetit dhe të gjithçka që rrjedh prej tyre. Unë së gol realisht jam gjithnjë bëj pjesë në atë shumicë, mendoj unë shqiptarësh, që jam gjithnjë e më i paqartë me pikpyetje dhe mos besus në lidhje me kriteret që Partia Socialiste ka përdorur për të zgjedhur njerëzit që ka çuar në parlament. Realisht, kjo është jo vetëm një... Pa kjo është përgjigja, se këtë përgjigja po të kërkoja, në fakt. Një aspekt, po, kjo është jo vetëm një aspekt që të regon atë që rëndom quhet konsum nga koha i gjatë e qëndrimit në pushtet, por kjo është dhe diçka tjetër. Kjo është degenerim gradual i mënyrës se si ti e mban, e menaxhon dhe e përdor, ose dhe e fiton në mënyrë ciklike pushtetin. Realisht, unë nuk e kuptoj se si të mund të fitosh vota në rrethana të tilla, dhe gjithçka të kaloj me atë që ne jemi të gatshëm dhe të hapur ndaj drejtësisë, dhe nuk ka asnjë lloj analize tjetër. Unë do doja që në momentin që shteti bën detyrën e vetë, edhe partia që ka emëruar deputetin duhet bëjë detyrën e vet.